Ismet, kom qenë në Ballkan, kur ka filluar Ballkani. Du më jau kallzu një të fort për provën se kjo është ekskluzive. Hajde. Armend. Hajde të ne. Isha unë e visha pe jashtit dhe unë kur visha zakonisht lysha në Flamurtar. Profa ishte në kek edhe dejke me mftu mu në kek. Edhe e kish mobilizu kekun, këta e kishin rregullu një fushën kryesore se profa për organizim nishi është. Edhe tash ishin lodh ata bashkëpunëtorët, edhe na tu bisedu për kushte, për kështu. Tash e rregullojshin një fushë poshtë, tash profa dejke me bo edhe një tjetër. Apo kupton? Botëria. Rasim, po 3, 4, se profa nuk nalet, dhe ti bë 10. Rasim Gimolli, kur se arrej, o, ishin lodhat ato punu. O, profe, tha, kërkesa ftua, tha, as Bayern Minheni, së një vje hoka. Pa nalu, tha. Ka thonë, po, tash na që na arrit, dhe me thonë kek, ne e dim çfarë organizime, Ka pas. çfarë. Po. E na arrit në kek edhe dim çfarë kushte që kena punu në kek.